Gjësande të më të vjetëra që mund të nashoqërojmë për gjatë gjithë fshatit janë ato që e tregojnë më së mire, jetesën dhe vjetërsin e gjithë fshatit Keçikoll. Dikur numrante rreth 300 shtëpi, ndërsa braktisja e tij nisi vite më parë. Trali janë vizitorit e mysafirët në këtë vend, pavarësisht natyrës së bukur e ajrit të pastër. Vetëm cicërimat e zogjve i japin pakëzjet këtij vendi të lënë hares. Keçikoll, kam lindur në Keçikoll dhe jam rritur në Keçikoll. Dhe janë dhe jetojnë në Keçikoll. A të ka shku ndërsan në i herë ashtu në dërmen që me u largu prej fshatit Keçikoll? As një herë, na jemi komplet familja, pas lozen dhe as një, as nuk kemi as banes, as tru në Prishtinë. As një herë s'na ka shku në dërmen, gjithë i kemë shtëpi që të dërtume dhe as një herë s'na ka shku në dërmen të largohemi nga fshatit. Do me thonë ka shumë jenit lidhën me fshatin, a? Jemi shumë lindur me fshatin, sepse lidhur me fshatin sepse edhe natyra edhe mund të punohet edhe të jetohet mirë në fshat. Ndoshta edhe ato kujtime të fëmijërisë në një anë, ato sfidat, ngarkesa që i keni kalu në jetë, nuk ju lojnë edhe më u largu prej këto? Po, sigurisht, edhe ato janë, sepse kemi kalu një pjesë bukur të madhe të jetës, kanë qenë sfida, po edhe të gjërat mira të cilat kemi përjetuar gjatë gjithë kohës. Në sigurisht atë mbesë në kujtesën e ju. Po, patjetër. Por na trego pak si është jeta është në fshatin Keçikoll. Sot jeta në fshatin Keçikoll është pak sa e vështirë për shkak të mungesës së investimeve, mungesës së infrastrukturës dhe mungesës së njerëzve. Kanë mbetur shumë pak njerëz, domethënë janë shpërngulur shumë në qytet dhe tani është një pjesë shumë e vogël e banorëve. Po, na kujto pak ashtu fëmirin, që shka qenë fëmiria ju në këtë fshat? Po, fëmiria jo në këtë fshat, ne zakonisht këtë fshat rati marë me blektori, dalti, blektori dhe bujtësi, që që si fëmi kemi pasë edhe shkollën mjaftë largë, është dashtë me orë tëna me udhëtue, ka qenë një femëri e mirë, po edhe me vështirësi. Sot ka fshati shkollë? Sot fshati ka dy shkolla, fatkeqësisht njëra është mbyllë para disa viteve, shkolla tjetër është vetëm në 19 nxans. Kjo është fatkeqësia e dy shkolla që kanë qenë nga 150 nxans në të kaluarën. Po sa është e dëmshme me po atasht në këtë gjendje fshatin? Po shumë e dëmshme, sepse njerëzit po detyrohen për shkak të infrastrukturës, për shkak të transportit, me e lirue fshatin dhe jemi në këtë gjendje që jemi. Dhe më thonë një shkollë nga dy që kanë qenë me 19 nxanca është e dëmshme. Na kujto pak atë kohën kur fshati ka pas dikur në shta për plot banor, për plot jeshi, që shka qenë ajo kohë? Po, ma heret, fshati ka pas dikun 300 shtepi, dikun dhe nuk më stëm ashtë sigur me 1500 banor dhe ka qenë një ka evoluë këtu, sidomos në qendër ku ka qenë kooperativa, ka pas fillu ndërtimi i fabrikës për terjen e bimve mjekuse, që në Keçikoll ka mjaft, dikun 2000 lojt e bimve mjekuse egzistojnë, dhe këpurdha, për shembull, gjatë sezonës verës, kur është grumbullu këpurdha, atë në Keçikoll ka evolue, ka pas shumë njerës, shumë qarkullim. Tani është vështirë ta gjesh një person rrugë, për ta pytur diçka, nëse një vizitor vjen për të pytur diçka, është vështirë me taku dikon për me gjetë një rrugë, ose një shtepi, ose një lagje dikon. Sa banor tash? Sa banor pa gjithësej tash fshate? Tash jënë dikun 35-40, nuk është e sigur sepse njerës gjatë verës vinë, dimnit shkojnë në qytet, 35-40 shtepi me 100 banor, s'ka ma shumë. Gjatë verës këthejhen një pjesë, vikendeve vinë kanë filluet disa që kanë dalë maherë në qytet me u këthyje, me ndërtuje, vikendica, po për momentin është qëtësuse.
Përveç infrastrukturës, çka ka ndiku tjetër që fshati me u braktis? Po, përveç infrastrukturës që në pas luftës, nuk është investuar fare, hiç. Edhe sidomos në fshatin Keçekull ka shumë pak investime, janë diku 19 rrugë, duke përfshirë edhe këtë magistralën. Janë vetëm 8 ose 9 të asfaltume, disa janë totalisht të shkatrume, ka vende ku kanë ferma njerëz, qumshtin duhet me bajt, sidomos gjatë dimnit. Ka pas raste që mesaje ka pru qumshtin, 3 km me pru stupër me quë në qumshtore. Edhe është transporti ka qenë, tash fatë mirësisht të kemë transportit. Që në zëndësit mujë me shkue, punëtorët mujë me shku në punë, është 5 here, po edhe jo ka ndikua se para 5 vitës është shkue autobusi, linja e trafikut urban, tash njerëzit po qarkullojnë, mujë me shku në punë, më këzhyje, në shkullë, ku që edhe ka qenë një problem, sidomos i braktisjes fshatit, sepse në zëndësit momentin që kanë galun shkollën e mesme, është doshtë ose me u transferu në Prishtinë ose me e lonë shkollën. Kë ka qenë problemi dytë. Pastaj ka probleme dhe tjetër, rjeti elektrik është mjaft i shkatrum, çdo rreshtje atmosferike ne mbesim pa rrymë me javë të tëra, kështu që ka pas shumë arsye që njerëzit kanë praktikë. Edhe në një farë mënyrë që nuk ka ndoshta faj, ashtu? Nuk është faj i qytetarëve, sepse mas lufte fare pak është interesue për këtë pjesë. E dim që mundësit kanë qenë është ta në vogla, po të pak të në rrugët me u pa shtru me zhavër, nuk është braktis kështu fshati. A keni kërku ndajherë prej shtetit ju si kryetari i fshatit që me u përmisu në është ta gjendja, po, kanë marrë diçka? Po, mune mund edhe t'ju dokumentoj me 10 kërkesa. Me 10 kërkesa për rrugë, për ndryqim që i kumbo, po shumë pak është. Tani veç se këtë vetë ka filluar, po punohet më të madhe në këtë gollakun, jo vetëm Keçekull, po është ka punohet më të madhe. Por është vonë, sepse njerëzit veç janë largue, vështirë është me i këthyrë. Mendojnë që s'do t'i këthejet më jeshia, dikushme? Nuk e besoj. Vetëm nëse në i mërkulli mundet me ndohë, që që nuk besoj që ka me pas ajo që kanë qenë ata banorë, ajo klasi që ka qenë përpara. Ky fshat, mjerisht, është në gjendjen e njejtë si të shumë fshatrave tjertë në Kosovë.